Vatikani ka kundërshtuar ndryshimin e gjinisë duke i quajtur atë një shkelje të rëndë, një lloj si aborti dhe eutanazia, të cilat hedhin poshtë planin e Zotit për jetën njerëzore. Vatikani ka deklaruar kirurgjin që zëvendëson gjinin si shkelje të rëndë të dinjitetit njerëzor, duke e vënë atë në të njëjtin nivel me abortin dhe eutanazin, si praktika që hedhin poshtë planin e Zotit për jetën njerëzore. Në këtë mënyrë, Vatikani ka riafirmuar kundërshtimin dhe teorisë gjinore, ose ide se seksi biologjik i dikujt tjetër mund të ndryshojë apo zëvendësohet. Vatikani tha se Zoti e krijoi burrin dhe gruan si qenie biologjikisht të ndryshme, të ndara, dhe se njerëzit nuk duhet të ndërhyjnë me këtë, ose të përpiqen ta bëjnë veten Zot. Vatikani e quajti teorinë gjinore jashtëzakonisht rrezikshme dhe akuzoi atë se po përpiqet të mohojë dallimin më të madh të mundshëm që ekziston midis qenieve të gjalla, dallimin seksual. Vatikani etiketoi këtë teori si një tundim të vjetër për ta bërë veten Zot në një deklaratë të përditësuar të asaj që Kisha Katolike konsideron si kërcënim ndaj dinjitetit njerëzor. Deklarata e zyrës së doktrinës së Vatikanit repohon gjithashtu kundërshtimin e Vatikanit ndaj abortit dhe eutanazisë. Kjo deklaratë vjen 4 muaj pas një dokumenti tjetër në të cilin mbështeti bekimet për çiftet e të njëjtit seks, duke shkaktuar një reagim të ashpër konservator, veçanërisht në Afrikë.